Më konkretisht, siç është bërë publike, tani më janë njoftuar familjet po flas për vitin 2025, familjet e personave të zhdukur, për diku po flasim për 14 identifikime, për cilave 12 identifikime nga lista personave zhdukur dhe 2 raste që po i konsiderojmë si rastin kuadër procesit të ribashkimit apo konfirmimit të identitetit. Nga 12 identifikimet e reja, përkatësisht nga identifikimet e viktimave që ishin në listën e personave zhdukur, 19 prej tyre janë vetëm nga rasti i masakrës së Kralanit, e kryer nga forcat policore dhe ushtarake, me shkatër dhëna dhe dëshmi që ka qenë përfshirë Ushtria Jugoslave, gjatë datave 2 dhe 4 prill të natën natës. Dhe nga kjo masakër, diku në vitin 2023, po e theksoj vitin 2023, me që do të bëjnë një ndërlidhje pastaj me këtë vit, me këtë kohë, ne jemi rikthyer në një lokacion në fshatin Bishtazhin, me që nga kjo masakër kishim ende në listën e personave zhdukur më shumë se 40 viktima, përkatësisht 49 viktima, për vendodhjen e cilëve nuk dihet përkundër angazhimit të vazhdueshëm të institucioneve, në këtë rast gjithsesi bashkëpunim ngushtë plot me familjet dhe familjarët e personave zhdukur, po edhe partnerët ndërkombëtar që janë pjesë e këtij procesi. Rikthimi në lokacionin në Bishtazhin të komunës së Gjakovës gjatë vjeshtës së vitit 2023, një për arsyeve, po e themi shtëpikisht, me që kishim në listën e personave zhdukur më shumë se 40 persona, por edhe për faktin që në bazë danave që siguruam nga Komiteti Ndërkombëtar Kyçkuq ose përmes Komitetit Ndërkombëtar të Kyçkuq, nga danat nga arkiva ndërkombëtare, në këtë lokacion nuk kishte të dhëna apo shënime që janë kryer gërmime vlerësuese së zhvarrime, përkundër një them ekzaminimi dhe të reqet të pjesëve shtrore ku foma në ditë të parë pas luftës. Me që sipas danave dëshmitarëve, po edhe danave nga arkiva ndërkombëtare që kemi pranuar gjatë vitit 2023, përfshirë edhe pamjet apo imazhe satelitore, është saktuar se konfirmuar ekzistimi i varrit masiv në Bishtazhin gjatë kohës luftës, në cilin forcat serbe, policore dhe ushtarake, përpjekjen e tyre të fshehjes së gjurmëve të krimit, kishin shfrytzuar hapësirat e fushgropave të Zhavorit në afërsitë e lumit Terenik për të groposur, po e them për shkak familjare për të varrosur viktimat e masakrës së Kralanit dhe të 2 rasteve masakrave apo rasteve të rrëmbimit të zhdukjes me forcë nga komuna e Gjakovës. Megjithatë, në ditët e fundit të luftës, pra gjatë fundit muajit maj, forcat serbe ishin rikthyer në këtë lokacion, në zbatim të urdhrit që tani më ishte dhënë në Beograd, përpjekjen e azgjësimit të gjurmëve të krimit, fshehjes së gjurmëve të krimit, që nënkuptonte edhe bartin e kufomave nga lokacionet e varreve masive në territorin e Kosovës në drejtimet pa njohura atë kohë për familjarët, këtë rast në lokacionet e ndryshme të varreve masive në territorin e Serbisë. Gjatë tërheqjes së kufomave, mes tërheqja ishte bërë me mjet të rënda motorike, sipas danave nga dëshmitarët, sigurisht kishte qenë pa mundur të tërhiqin gjitha pjesët shtrore ose kufomat e viktimave të luftës, që nënkuptonte në ditët e parë pas luftës banorët e fshatit Bishtazhin, qytetarë, dëshmitarë të ndryshëm, po them kanë mbërritur pjesë shtrore mbi këtë lokacion. Dhe sigurisht janë njoftuar ekipet ndërkombëtare në atë kohë mandatuar në emër të Tribunalit të Hagës, kanë qenë ekipet suedeze dhe daneze, të cilët kishin kryer këtë ekzaminimin nga lokacioni, por jo mendoj shënim për të kryer zhvarrim ose vlerësim këtë lokacion. Dhe mbetet mërtorëse, pjesë shtrore që janë tërhequr gjatë verës vitit 99, përpjekjet të një trajtimi dinjitetshëm dhe pamundësi për të identifikuar në kuptimin edhe përmes analizës ADN-s, varrosen përkohësisht në varrezat e qytetit të Gjakovës në Përkoc, por që është e rëndësishme mbesin edhe shënimet përkatëse, mbi bazën e cila pastaj ekipet ndërkombëtare, mjekurigjore, kuadër të ekipeve tonë mikut, janë rikthyer në lokacionin në varrezat e qytetit të Përkoc, për të zhvarrosur mbetjet mërtore që ishin varrosur ose sistemuar nga ekipet ndërkombëtare mjekurigjore në emër të Tribunalit të Hagës. Dhe nga ky proces i zhvarrimit kishim 19 identifikime, për cilave 16 persona se 16 viktima vetëm nga masakra e Kralanit. Dhe në të njëjtën kohë, në vitet 2001-2002, kishte filluar hapja lokacionet para të varreza masive në territorin e Serbisë, pas një presionit bashkisë ndërkombëtare në mënyrë veçantë të ish Tribunalit të Hagës, po flas për kohën e qeverisë së Zoran Xhinxhiçit. Dhe nga varret masive të hapura në territorin e Serbisë, përkatësisht Batanisë Petrosi dhe Peruças, filloi të konfirmojë lidhshmëria mes varrit masiv Bishtazhin dhe varrit masiv në territorin e Serbisë në afërsitë liçenit Peruças, përkatësisht në zonën e Bajlambashtës, Gryka Derventës. Me që pjesë shtrore të viktimave që gjendeshin në Brekoc, nga lokacioni i Bishtazhinit, të njëjta viktima, domethënë kishim identifikim edhe nga gjetjet e mbetjeve mortore, zhvarrimi në lokacionin në afërsitë ose në zonën e Bajlambashtës, dhe po ashtu identifikim të viktima tjera nga njëjta masakër. Procesi i identifikimit dhe readresimit
të mbetjen mortore të zhvarrosura në territorin e Serbisë, po flas për 3 varrezat e para masive, pra pa përfshirë këtë rast Zhavakun dhe Rudnicën, 2 varrezat që janë adresuar së fundi. Procesi i riadresimit kishte përfunduar diku në vitin 2006 dhe siç e theksova, me kishte më shumë se 49 persona të zhdukur nga masakra e Kajlanit, kishte arsyeja mbi bazën e danave që kishim, që ne jemi rikthyer në lokacion. Gjatë procesit zhvarrimit gjatë vitit 2023, po flasim për gjetje këtë rast shtrore, mbetje mortore, të cilat ishin dërguar për analizë adunës në Komisionin Ndërkombëtar për Persona zhdukur, megjithatë janë dërguar më shumë se 88 mostra. Nuk do të thotë që janë gjetë 88 persona, megjithatë për të evituar çdo shem ose keq identifikim të mundshëm janë adresuar se janë dërguar për analizë adunës një numër i konsiderueshëm i mostrave nga mbetje mortore të zhvarrosura, dhe nga këto mbetje mortore ose nga mostrat e mbetje mortore që janë dërguar për analizë adunës, bazë rezultateve të adunës që pranuam nga Komisioni Ndërkombëtar për Persona zhdukur, flasim për të paktën ose minimumi 12 identifikime të reja, që do të thotë identifikime 12 persona që janë listën e personave të zhdukur. Familjet tani më janë njoftuar për 19 identifikime, përfshirë së fundit 3 familjet në komunën e Malishevës, 7 familjet në komunën e Klinës dhe 1 familje në këtë rast që i bie nga komuna Senderaj që jetojnë në Fushosov. Dhe familjet tani më kanë vendosur që data e rivarrimit të jetë me datë 4 prill, që është njëjtën kohë dhe data ose përvjetori i masakrës Kralanit. Familjet tani më kanë vendosur për datën 4 prill, që të jetë data e ceremonisë së rivarrimit, me që është përvjetori i masakrës së Kralanit. Përveç që një rast e kem pas të familjes këtë rast Kryezio nga fshati Leçen, që me mirëkuptim sigurisht kanë pasur mbështetjen e Komisionit Qytetar dhe gjitha institucionet që janë pjesë e këtij procesi, që ceremonia e rivarrimit kryhet më herët, pikërisht për shkak të moshës së shtyr dhe arsyeve tjera familjare që kanë prezantuar. Krahas identifikimeve të viktimave të masakrës së Kalanit, sigurisht siç jeni ndjeni, me që theksova në fillim, kem pasur identifikime të viktima tjera, tani më kem pasur një ceremoni rivarrimi në fshatin Polac të Skënderajit, kem pasur një njoftim zyrtar për identifikim, mos informim zyrtar për identifikim të familjes nga komuna e Rahovecit, sot 2 raste që janë adresuar në kuadër komunës Prishtinës, përkatësisht fshatin Makovs, që ndërlidhen me raste për konfirmim identiteti. Njoftimi i familjeve sigurisht është bërë nga ekipet këtë rast Komision Qytetar për Persona zhdukur dhe Instituti Mjekësisë Ligjore, që është gjithsesi për të vlerësuar dhe e kem shprehur vazhdimsi me njohjen më thellë për familjet e familjarë të persona zhdukur, të cilët përkundër dhimbjes, përkundër aktit të pritjes, në vazhdimsi kanë mbështetur punën institucioneve, këtë punë Komisionin Qytetar në përpjekjen në rrugtimin e përbashkët që akti të pritjes të vijë fundit dhe në përpjekje që të kemi një lehtësim të dhimbjes, me që po flasim për më shumë se 25 vite, 26 vite në pritje, në dhimbje, dhe në mënyrë veçantë po e them këtë rast me që jemi gjatë muajit mars, prill, maj, data përkujtimore, data ku vlerën dhimbja, në cilën jo vetëm këtë rast që nderohet sakrifica sublime, por gjithsesi nderohet edhe angazhimi i përpjekjeve të vazhdueshme të familjeve dhe familjarëve të persona zhdukur, të cilët në vazhdimsi po e them me sigurisht e marr mundësinë për të thënë me plot drejt, janë njerëz më fisnik të kësaj shoqënie. E përmendet për disa mbetje që janë identifikuar. A do të na tregoni se ku do të vazhdoni gjurmimet për gjetjen e të tjerëve mbetje? Që është e rëndësishme edhe gjatë këtij viti me rastin e përmirësimit të kushteve të fmotit, sigurisht kemi të paktën 3 lokacione me territorin e Republikës së Kosovës që janë adresuar në kuptim ngërmimi vlerësues, kemi pasur një lokacion në komunën e Malishevës, një lokacion siç e theksova në komunën Prishtinës përkatësisht në fshatin Makovs që ndërlidhet me një proces të konfirmimit të identitetit. Dhe së fundi kemi qenë të angazhuar në komunën e Podjevës, përkatësisht në varrezat e fshatit Obranç të komunës Podjevës. Sigurisht që pjesë e agjendës do të jetë lokacioni në varrezat e fshatit Obranç, pa parashtuar pastaj edhe lokacionin në qytetit Prishtinës, përkatësisht varrezat e qytetit Prishtinës, pra në lagjin Arbëria. Me këto 2 lokacione nën kupton që do të rikthehemi, si edhe njësër ose 2 rastesh që kemi në komunën e Istokut, përfshirë një lokacion pikërisht në varrezat e qytetit të komunës së Istokut. E theksova me qëllim të pjesën e rikthimit në varrezat e qytetit të mëdha, mes që kemi theksuar më parë, forcat serbe gjatë luftës, përpjekjen e tyre të fshesë gjurmëve të krimit, mbetjet mortore ku fomat e viktimave kanë varrosur, groposur në hapësirat e varrezave të qyteteve të mëdha ose të fshatrave anën barë Kosovës. Dhe në këtë rast mungesa informacione kredibile, mungesa informacione besueshme, mungesa informacione të sakta, sigurisht që sfidon, vështirëson punën e ekipeve mjekëligjore në kuptimin e gjetjes dhe zhvarrimit të mbetjeve mortore. Pa që është rëndësishme të theksohet që nuk do të ketë asnjë informat, asnjë rast, asnjë lokacion në territorin e Republikës së Kosovës që nuk do të procedohet gjithsesi me profesionalizmin e nevojshëm, po edhe me përkushtimin dhe në kuptimin e prioritetit në afatet kohore,
Deri më tani në territorin e Republikës Kosovës, duke falendëruar edhe mbështetjes vazhdueshme të partnerëve ndërkombëtar, kemi më shumë se 2800 lokacione të procedura në kuptimin e gërmimit vlerësues. Pa dashur asnjë një proces tillë me interpretuar në terma statistikor, megjithatë po flasim për çdo 4 km2 kemi një lokacion që është trajtuar gjatë këtyre 26 viteve. Sfidë shqetësuese mbesin lokacionet në territorin e Serbisë, përkundër kërkesave të vazhdueshme, përkundër dakordimeve gjatë takimeve paraprake që kemi pas, qoftë mekanizmave këtë rast si grupi punues për persona zhdukur apo grupi rajonal persona zhdukur. Ende nuk ka ndonjë datë për të rikthyer lokacione të cilat kanë mjet pa përfunduar në territorin e Serbisë, apo për të filluar gërmimet në lokacione të cilat ende nuk janë trajtuar përkundër kërkesave dhe përkundër shënjimit ose markimit të këtyre lokacioneve, dhe ende fatkeqësisht nuk është vënë në dispozicion të këtij procesi as dhënat nga arkivat e institucionit të Serbisë përkundër kërkesave të vazhdueshme, zbatim të marrëveshjeve të arritura deri më tani, por as nuk është dhënë në dispozicion ose në shfrytëzim këtë proces lista prej 16 varre masive, e cila ishte konfirmuar që vitin 2001 nga grupi punues që ishte ndërnuar në atë kohë në kuadër e Ministrisë Punëve të Brendshme të Serbisë, pra Qeverin Xhenxheç, dhe ky grup punues kishte arritur të evidentonte diku 16 varre masive në territorin e Serbisë. Deri më tani ne kemi konfirmuar 5 varreza masive në territorin e Serbisë, pra Batanica, Petrosello, Peruqas, sfundi Rudnica dhe Kishavaku në regionin e Rashkës. Dhe nga këto 5 varreza po flasim për më shumë se 950 viktima që janë gjetur, zhvarrosur dhe riadresuar në Kosovë, në Republikën e Kosovës, për të dorëzuar pastaj familjeve në përpjekje të respektimin e drejtë elementar familjeve për ditë fatin dhe vendohen të dashur të tyre. Kjo nuk e dim nëse këto 5 varre masive të konfirmuar deri më tani janë pjesë e listës për 16 varreza masive, me atë listë nuk e posëdojmë. Megjithatë, nëse janë, atëherë të paktën po flasim për 19 lokacione të varre masive në territorin e Serbisë, të cilat duhet adresohen me shumë urgjencë ose në mënyrë imediate, por fatkeqësisht kjo nuk po ndodh për shkak, po e them, politizimit skajshëm dhe të vazhdueshëm që institucionet e Serbisë po i bëjnë edhe temave të tilla siç është çështja e personave zhdukur. Sa ka të përmendet që sfidë mbeten lokacionet në Serbi, a mund të na tregu se çfarë bashkëpunimi keni me organizatat në Kosovë, por edhe ndërkombëtare rreth evitimit të këtyre sfidave? Sigurisht në një proces të tillë ndjeshëm të kompleks, kjo nuk kupton një angazhim jo vetëm komisionit si mekanizëm ndërministror, por edhe një sër akterësh, qo vendor, qo ndërkombëtar, që në vazhdimsi kanë mbështet këtë proces në mënyrë veçantë këtë rast po e theksoj, janë edhe vetë familje dhe familjarë të personazheve zhdukur, shoqatë të familjarë, me të cilët kemi qenë në një rrugtim përbashkët, siç e thash, të respektimin e drejtë elementare, siç është drejta për ditë fatin dhe vendodhen me të dashur tanë të rëmbyer dhe zhdukur. Edhe në kuptimin e hapjes 5 varreza në territorin e Serbisë, deri më tani, sigurisht ka qenë presioni bashkisë ndërkombëtare, fillimisht ish Tribunali të Hagës, pastaj sfundi kemi pasur mbështetjen përmes pamjave apo imazheve të territorit, mbi bazën e cilave është arritur pastaj të saktuohet lokacioni saktë i varreza masive për të arritur në kuptimin e gërmimit apo konfirmimit të varrit masiv, të pas parasysh atë përpjekjen e vazhdueshme të Serbisë të politizoj procese të tilla në kuptim edhe të prolongimit apo shtyrjes së datave të fillimit të gërmimeve. Pra, është shumë e rëndësishme që një bashkëpunim i tillë, pra me saktësisht një presion i tillë i bashkisë ndërkombëtare kundrejt institucionit të Beogradit të vazhdojë me tutje, qoftë kuptimin e hapjes së arkiva përkatësisht vënies në dispozicion të dhëna nga arkivat të tyre në dispozicion të këtij procesi, apo edhe në kuptim të caktimit sa më parë të data për të vazhduar gërmimin në territorin e Serbisë. Këtë rast duhet të riteksoj edhe faktin që krahas mungesës së datave për të vazhduar gërmimet në territorin e Serbisë, sfidë kyçe në proces, përveç faktorit kohë, po flasim për 26 vite pas luftës, mbetet jo vetëm në rastin e luftës Kosovës, po në rastin e luftës Bosnjë-Hercegovinës dhe në rastin e luftës Kroacisë, mbetet mungesa informacioneve besueshme, përkatësisht mungesa gatishmërisë palës serbe për të qenë më bashkëpunues në këtë proces.